اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Mëmrin Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Falënderimi dhe lavdërimi takojnë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Nërsa paqja, mëshira, bekimet dhe lavdërimet e Allahut janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që mundohen të ecin rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Shikues të nderuar, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë me ju kudo që jeni. Mirë se takohemi sërish në serinë e ligjëratave të 20 haditheve të Nevevijut, gjithsesi shpjegimin e atyre haditheve. Sot jemi me hadithin e radhës 33, i cili hadith ka të bëjë me një mësim shumë të rëndësishëm, pra me pretendimet e njerëzve. Hadithi citon kështu. Ali ibn Abbasin radiallahu anhuma, anë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e kal, lau ju'ta nësu bi da'wahum, lët da'a rijalun, amuale kaumin wa dima'ahum, lakin il bejjinatu ala l-mudda'i, wal jeminu ala man ankar. Ibn Abbasin radiallahu anhuma, për cilë se Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thon: sikur të jepej njerëzve ajo çfarë pretendojnë, dikush prej njerëzve do të pretendonte pasuritë dhe gjaqet e të tjerëve. Prandaj pretenduesi duhet të sjellë argumentin, kurse mohuesi duhet të betohet. Ky hadith është një rregull madhështor në këtë fe. Është rregull madhështor në dinin e Allahut subhanahu wa taala, dhe është piknisje në temën e mospajtimeve. Këtë hadith duhet ta kuptoj mirë se cili që është gjykatës, ose se cili që bëhet gjykues, apo se cili që donë të ndërhyj mes dy njerëzve të grindur që t'i pajtoj ata, apo të reguloj qështjen problematike mes tyre. Ky hadith është hasen, e ka shënuar Bejhekiu dhe të tjerë me këtë tekst, nërsa të Buhariu dhe të Muslimi gjendet shumica e këti hadithi përveç pjesës, nërsa pretendua si duhet të sjellë argument. Hadithi është i vlerësuar i sakt, sahih, nga disa djetarë, si kurse nga autori këti librit, nga Imam Neveviu, nga Ibn Salahi dhe Albani, Allah i mëshiroft të gjithë. Ata u bazuan për këtë vlerësim të tyre në hadithet tjera që janë dëshmi dhe të përcjella nga Ibn Omeri dhe nga Amr ibn Shuaibi. Gjithashtu, të gjithë djetarët, gjatë gjithë kohërave, këtë hadith e kanë pranuar të punojnë me të dhe të argumentojnë me këtë hadith. Kështu që rreth vërtetësisë këtij hadithi, apo rreth punës me këtë hadith, më thonë nuk kemi asnjë dyshim se duhet të punohet, madje është, siç thamë, rregull madhështor në këtë fe, pa të cilin puna jonë në këtë temë do të ishte domethënë e mangët. Të merresh me rregullimin e çështjeve problematike të njerëzve dhe ti kryesh ato me drejtësi, ti pajtosh njerëzit me drejtësi, padyshim është nga punët më të mira dhe më të vyeshme. Abdullah ibn Amri radiallahu anhu përcjell se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Al-muqsitun 'inda Allahi 'ala manabira min nur 'an yamini ar-Rahman wa kilta yadayhi yamin." Alladhina ya'diluna fi hukmihim wa fi ahlihim. Njerëzit që mbajnë drejtësi, njerëzit që mbajnë drejtësi dhe përhapin drejtësinë tek Allahu do të jenë në mimbere të ndritura. Do të jenë në të djathën e gjithëmëshirshmit. Ndërsa të dyja duart e tij janë të djatha. Pra, ata njerëz që mbajnë drejtësi në gjykim edhe në familje. Po gjithkusht që mundohet të mbaj drejtësinë mes njerëzve.
qoftë kur duhet të gjykoj mes dy njerëzve, apo mba drejtsinë e ti në familje, mes fëmijëve të tyre, mes fëmijëve të ti, mba drejtsinë me gruan e ti, mba drejtsinë me prindrit e ti, e kështu me radhë, për ata vlen ky premtim i bukur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të mbash drejtsinë është përgjegjësi e lartë, është përgjegjësi të cilën nuk mund ta bëj secili. Por njeri duhet të jetë kompetent që mban drejtsin. Aliu, radiallahu anhu, ka thonë, nuk gëzën njeri të bëhet gjykues mes njerëzve, për derisa nuk i zotron 5 virtyte. E para të jetë i ndershëm. Të jetë i ndershëm pra tek njerëzit, të njihet se është i ndershëm. Jo gjithkush që pretendon dhe e quan vetën të ndershëm, të njerëzit njihet si atil. Kështu që njëri që bëhet gjykatës, njëri që bëhet gjykues, mes dy familjeve, mes dy njerëzve që kanë problemin mes tyre, duhet pra të jetë i njohur si i ndershëm. Të jetë i urt, të jetë njëri i cili nuk ngutet, të jetë njëri që çdo fjalës t'ia gjej vendin e duhur, dhe çdo reagimit t'ia gjej vendin e duhur, dhe të mos bëj reagime të shpejta, në rase kur duhet të jeti nga ndalëshëm dhe ase kundërta. Të jeti dishëm, të njohë njerëzit, të njohë dispozitat, të njohë qëfar është e drejt dhe qëfar nuk është e drejt. Të njohë kush meriton, sa meriton dhe qëfar meriton. Gjithashtu, duhet të jetë konsultues me njerëzit e menqër. Ky, elhamdulillah që ka dije, elhamdulillah që ka përvoj, dhe i ka të gjitha, mirë po konsultimi me njerëzit duhet është i domosdoshëm për se cilin që merët me pajtimin e njerëzve, si për se cilin i cili donë të përfundoj një problematik mes dy palve. Pra duhet gjithsesi të konsultohet me njerëz të menqër, dhe cilësia e fundit dhe shumë e domosdoshme është nuk guxon ky njeri të friksohet askujt në këtë rrugë që e ka nisë. Nëse ke hy, të pajtosh dy njerës. Nëse ke hy, mes dy palve, për të zgjidhur problemin mes tyre, nuk duhet të kesh frik nga askush. Nuk duhet të vi turp për njënës pal, pse është më i vjetër, apo pse është më i vogël të vi gjuna, e kështu me radhë, për duhet të mos kesh frik askujt, edhe nëse është më i fort, edhe nëse është më pasanik, edhe nëse është pushtetar, e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith sqaron se një person që pretendon të dikush se i takon këtij, ai person gjithsesi duhet të sjellë argumentin për ta vërtetuar pretendimin apo akuzën e tij. Nëse nuk ka argument për këtë që e thot, atëherë i akuzuari duhet të betohet se është i pafajshëm. Por personi i cili po akuzohet duhet betohet se është i pafajshëm për ta mohu akuzën kundër tij. Kështu që Allahu subhanahu wa taala në këtë rast e ligjësoi betimin për ta mbrojtë personin e akuzuar. Sepse në thelb çdo njeri mbetet i pafajshëm përderisa të vërtetohet e kundërta. Kështu që në këtë rast ky njeri po akuzohet, te ky njeri po pretendohet diçka nga dikush. Ky edhe ai dikushi nuk ka argument në këtë rast. Ky vetveten e pastron vetëm duke u betuar në emër të Allahut subhanahu wa taala. Le të kthehemi shpjegimit të hadithit edhe një herë nga fillimi. Ne e dim se njeriu është i krijuar si krijesë e dobët. Allahu subhanahu wa taala ka thonë: "Wa khuliqa al-insanu dha'ifa." Njeriu u krijuar i dobët. Kjo dobësi që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në fjalën e tij përfshin dobësinë shpirtërore të njeriut, sikurse përfshin edhe dobësinë trupore. Kjo dobësi e njeriut ndonjëherë bëhet shkak i sjelljeve të këqija dhe cilësive të pahishme të atij personi. Ka mundësi që njeriu kjo dobësi ta çojë deri aty sa të pretendojë kundër një njeriu atë që nuk është e drejtë. Të pretendojë të dikush atë që nuk është e tij. Mund të thotë që filani ja mori pasurin, se filani ja ka vra dikant, se filani ja ka grabit tokun, ja ka lëviz megjen,
e kështu me radhë. Dhe të gjitha ato mundet i pretendoje pa u mbështetur në asnjë argument. E vetmja mbështetje për këtë person është vetëm armiqësia, urrejtja dhe zilia e asgjë tjetër. Kjo bëhet sepse njeriu është i dobët. Sepse njeriu është i krijuar i dobët edhe nga ana shpirtërore. Dhe nëse këtë dobësi nuk e edukon me fjalët porositë e Allahut dhe të dërguarit e tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë tërbimet e tij nuk kanë të ndalur. Të kalimet e kufive që do t'i bëj njeriu nuk kanë të ndalur. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i la njerëzit që të kujdesen për vetë vetën, vetëm me aftësin dhe mundësin e tyre. Nuk i la që referencë për gjykimin mes njerëzve, për pajtimin mes njerëzve, për zgjidhjen e problematikave mes tyre, nuk e la referencë analogjin edhe peshoret e njerëzve. Sepse, si kur të ishte ashtu, sikur të lihej në dorë të njerëzve, në duart e njerëzve, në analogjinë dhe peshorët e tyre të ndryshme që i kanë secili varësisht nga vendi apo nga koha, atëherë do të përhapej kaosi i madh dhe padrejtësia e lloj-llojshme. Të drejtat e njerëzve sigurisht do të nëpërkombeshin, gjaqet e njerëzve do të ishin shumë të pavlera, sepse ashtu do të vlerësonte dikush me peshorën e tij. Dhe shumë pasurit e njerëzve do të grabiteshin, duke menduar se unë meritoj më shumë se tjetri, a i meriton më pak se unë e kështu me radhë. Pra, në këtë mënirë, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e lejoj. Por ato, për Allahu subhanahu wa ta'ala, zgjodhi të bëj ligje, të ligjësoj shëriat mes tyre, të bëj një legislativ si pas të cilës duhet të punoj njerëzit, në mënirë që ato ligje të jenë garanci për të realizuar drejtsinë dhe mirëqenjen mes njerëzve, garanci për të dalluar të vërtetën nga e pavërteta. E gjithë kjo me një peshore që nuk e anon dot as epshi dhe as nuk ndikohet prej emocioneve. Sepse ne jo që s'kan njerëzit peshore, jo që sistemet e ndryshme nuk kanë peshore, mirë po ato çdoherë janë të prekura nga epshet e njerëzve apo edhe nga emocionet e tyre. Kështu që çdo herë kur gjendet epshi, te ata sistemi i bie, te ata bie domethënë ajo vlerë të cilën e pretendojnë. Ndërsa ato që Allahu subhanahu wa taala i bëri janë vlera absolute, të cilat nuk preken asesi nga emocionet e as nga epshi. Ato janë ligje të palëkundura dhe janë ligje të rënjosura fort si kurse malet dhe janë të qarta dirin s'ka shmëri. Duke unis nga kjo parim, duke unis nga kjo realitet, Imam Neveviu e vendosi këtë hadith në librin e ti me qëllim që në temën e gjykimit mes njerëzve, kjo hadith të jetë regull thelbësor. Kjo metodologi e theksuar në këtë hadith duhet të ndiqet nga secili që don me mbajt drejtësi mes dy anëve, mes dy palëve, në mënyrë që e vërteta të gjej vendin e merituar, kurse shpirtrat e sëmur, kurse ata që duan të nëpërkëmbin pasuritë e të tjerëve, gjaqet e të tjerëve, hakun e të tjerëve, të drejtat e tjerëve, ato shpirtra t'i këpusin shpresat deri në fund, se në përkambja e njerëzve nuk do të arrihet, se në përkambja e të drejtave të tyre nuk do të ketë mundësi. Kur dy palë njerëzish grinden për një çështje, ata mund të kenë disa situata. E para, njëri prej tyre mund të ketë argument për vërtetësinë e asaj që thotë. Nëse e ka argumentin, atëherë gjykohet në favor të ti dhe nuk kërkohet betim nga i akuzuari. Por nëse një person pretendon të dikush diçka dhe për këtë pretendim të tijin ka argumentin e qartë, në këtë rast, a duhet të kërkojmë nga i akuzuari të betohet? Jo, sepse pretendimi i mbështetur në argument është më i fort se sa betimi. Duhet gjithsesi pra të punojmë si pas argumentit të cilin ai e ka sjellë. Rasti tjetër, asnjëri prej
palëve të mos kenë argument. Mirë po, nuk kanë argument të qartë, mirë po të dikush ka diçka indirekte që neve në mëson se kjo është në të drejtë. Për shembul, dikush e ka një vetur, a e ka në dorë qelsin, po bile edhe në pronësi është i shkruar emri ti, dhe vjen dikush pretendon dhe thot se kjo është vetur, kjo vetur është emja. Dhe nuk ka argument për këtë. Atëherë ne gjykojmë si pas asaj që shohim. Në emër të kujt është vetura, qelsin kush e ka në dorë, edhe vlerësojmë se vetura është e personit që ka veturën në pronësin e ti. Ose megjeja, dhe më thonë, e tokës. Vjen njani thotë se filani më ka marë kaq ari ose kaq metra katror nga toka ime, nga oborre ime, nga shtëpia ime. Atërë në vlerësojmë, kush po banon, kush po e punon këtë tokë, nëse nuk ka argument, nëse asë një rapal nuk ka argument, kjo rast është. Edhe e shofim se ai që është duke punuar, atë për atë pra në të mirë të ti gjykojmë. Pra themi se toka ose vendi apo obori i takon ati i cili është duke e shfryzuar për momentin, për derisa tjetri nuk ka argument, por ka vetëm pretendim. Rasti i tret është nëse që të dy palet kanë argument. Mirë po njëra pal ka argumentin më të fort. Edhe këtu është e qartë se gjykojmë si pas ati i cili ka argumentin më të fort. Nëse e ka argument më të fort, ai është në të drejtë për ne dhe ne gjykojmë në favor të tij. Çka është rasti tjetër, rasti i katërt? Nëse që të dytë, nëse dy të dyja palët sjellin argumente që janë të barabarta në vlerësimin ton. Nuk mund të anojmë nga asnjëra palë se ky e ka argumentin më të fort se sa tjetri. Në atë rast çfarë duhet të bëjmë? Në atë rast, pasi të sjellin argumentin të dyja palët, ne duhet të kërkojmë prej tyre që të betohen se janë duke e thonë të vërtetën. Nëse të dyja palët betohen se janë duke e thonë të vërtetën, atëherë neve nuk na mbetet tjetër përveç se të përgjysmohet ajo gjëja konkrete të cilën janë duke e kërkuar. Për këtë që po e themi, mbështetemi në rastin e Abu Musa al-Ash'ari, njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tregon se në kohën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam dy njerëz erdhën dhe pretendonin për një deve se është e tyre. Ky thonte është e imja, ky thonte është e imja. Njëri solli dëshmitar që dëshmoi se është e tij, edhe tjetri solli dëshmitar se është e tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi që deveja të pritet dhe të ndahet në dysh. Dhe njërit një pjesë, tjetrit një pjesë. Pse? Sepse të dy i kishin argumentet e barabarta dhe zgjidhja e drejt ishte kjo që e bëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith pra neve na shpjegon dhe na e bën të qartë se thjesht një pretendim i dikujt për diçka, për të drejtën e dikujt, nuk mjafton nëse ai pretendim nuk mbështetet në argument që do ta mbështeste, që do ta vërtetonte, domthonë se ky është i sinqert në pretendimin e tij. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith tha: "Lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i." Pretenduesi duhet të sjell argumentin. E që është argumenti? Çka quajmë argument? Argumenti është një arsyetim që të përdoret për të vërtetu ose për të kundërshtu diçka. Është një prov për të nxjerrë në pah diçka ose për të mposht diçka tjetër. Pra argument quajnë gjithçka që ndihmon në nxjerrjen e të vërtetës në shesh dhe në qartësimin se cila është e vërteta. Sipas këtij përkufizimi pra, ne e kuptojmë se argumenti mund të jetë i lloj-llojshëm, sikurse njëra prej argumenteve është dëshmitari. Kur dikush dëshmon se diçka i takon dikujt. Kjo është prej argumenteve më të fuqishme dhe më të mëdha për sinqeritetin e personit që ka pretendu apo ka kërku diçka konkrete. Prandaj Allahu subhanahu wa taala na porositi që gjatë huadhënjes të marrim dëshmitar dy persona, dy burra, në mënyrë që të ruajnë pasuritë e njerëzve. Allahu subhanahu wa taala na tha në Kur'an: "Wastashhidu shahidain min rijalikum fa illam yakuna rajulain fa rajulun wa imra'atan mimman tardawun min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra."
thirrni dy dëshmitar prej njerëzve tuaj. E nëse nuk gjeni dy dëshmitar burra, atëherë thirrni për dëshmitar një burr dhe dy gra. Nëse nga ata burra dhe ato gra, të cilët i quani të përshtatshëm, në mënyrë që nëse njëra prej atyre grave harron, tjetra t'ia kujtoj. Dëshmitari, për të qenë dëshmitar i mirëfillt dhe i pranuar sipas Islamit, duhet të plotësoj disa kushte. Duhet të jetë i rritur. Nuk guxon fëmia të jetë dëshmitar, të jetë i mençur, jo me tmeta psikike, të di të flas dhe të jetë musliman dhe të jetë i drejtë. Nëse i plotëson këto kushte, ai mund të jetë dëshmitar. Dëshmitar sillen për çështje të ndryshme. Dëshmitar sillen domethënë për gjëra që janë gjunahe. Dëshmitar sillen për dëshmu një të mirë se i takon dikujt e kështu me radhë. Për shembull, te zinaja, te kurvëria, dëshmitarët duhet të jenë katër. Dhe aty nuk duhet të jenë katër burra dhe nuk guxon të jetë asnjëri prej tyre femër. Te pasuritë në përgjithësi, sikurse te shitblerja, te huadhënia, duhet të jenë, domethënë dy burra ose një burrë e dy gra. Në mëkim, gjithdhënje, në lindje, në beqari, se kush është, kush të kush ka thith, dhe më thonë në kush fëmi i kujt është, ose në beqari, këto, ose për gjërat të ngjashme sikur këto, në të cilat burrat nuk mund t'i din, të cilat nuk mund t'i din me saktësi, atëherë këto mjafton dëshmia e vetëm një gruaje dhe nuk ka nevoj për më shumë. Kjo ishte për dëshmitarin, kurse argument tjetër mundet me qenë edhe vetë pranimi i personit tek i cili po pretendohet diçka. Në realitet, dietarët thonë se kjo është argumenti më i fort që ekziston, edhe më i fort se sa dëshmia, pasi që dëshmia mund të jetë e rrënjshme. Gjithashtu prej argumenteve janë edhe shenjat indirekte apo argumentet ansore që mund të aludojnë për një çështje. Prej shembujve ku është vepruar me shenja indirekte, është një rast shumë interesant me Sulejmanin alayhi salam. Një ditë pran Sulejmanit alayhi salam kaluan dy gra, të cilat e kishin një fëmijë. Ato dy gra më herët kishin dalë të shëtisin me fëmijët e tyre, secila me fëmijën e vet, dhe ujku kishte ngrënë fëmijën e gruas më të madhe. Dhe ato nuk u pajtuan se kush ta merr fëmijën. E takuan Davudin alayhi salam edhe kërkuan që të gjykoj mes tyre. Davudi alayhi salam, duke u munduar të gjejë të drejtën, duke u munduar të gjejë të vërtetën, gjykoi që fëmia t'i takoj gruas më të vjetër. Pra gruas të cilës ja kishte hangër ujku fëmijën. Atëherë kur tha kështu, e arsyetoi gjykimin e tij duke thënë se kjo grua është më e vjetër dhe shanset që kjo të bëhet përsëri nën janë më të vogla, kurse gruaja e re e ka mundësinë e saj përpara dhe Allahu e furnizoft me fëmijë me fëmijë tjetër nëse kjo ka qenë fëmia e saj. Kur dolën prej të Davudi alayhi salam, e takuan Sulejmanin alayhi salam. Atëherë Sulejmani a.s. pyeti se qëfar kishte ndodhë, ato i atreguan qështjen edhe i atreguan gjykimin e Davudit a.s. Kurse Sulejmani a.s. kishte një mënir me të cilën do të nëzirte në pah disa shenja indirekte se i kujtë është fëmija. Sulejmani a.s. kërkoj një thik edhe kërkoj që të ndaj fëmijën në dysh. Dhe thënë, ndikush ta more një piesë, një në grua një piesë, tjetra grua një piesë, atëherë, gruaja e vjetër nuk u prek as pak, edhe tha mirë realizoje, kurse gruaja më e re, që në të vërtet ishte nana e fëmijës, tha jo. Asesi mos e bën therin e fëmijës, por fëmija është i saj. Jepja gruas që është më e vjetër. E në këtë rast, shenja u shfaq shumë e qartë. Kjo grua e re, e cila ishte nëna e vërtet e fëmijës, pranoi që të jetonte e ndar nga fëmija i saj, vetëm e vetëm që fëmija të mbetet i gjallë, edhe nëse ajo nuk jeton me te.
Në këtë rast, pra Sulejmani a.s. përdori këtë shenjë indirekte, edhe pse asnjë nuk ishin argument njëna ose tjetra, ai përdori një shenjë indirekte me të cilën e vërtetoi sinqeritetin e njërës dhe gënjeshtrën e tjetrës. Gjithashtu, prej argumenteve është edhe aftësia e gjykuesit. Aftësia ati i cili ka hy në mes të atyre paleve. Aftësia e gjykuesit për të bërë disa prova me ata njerëzit, për të bërë disa pyetje me të cilat do të shfaq, do të nxjerrë në shesh sinqeritetin e njerit apo gënjeshtrën e tjetrit. Gjithashtu ka dhe mënyra tjera të argumentimit, ato nuk janë të kufizuara, sepse ndryshojnë varësisht nga vendi dhe varësisht nga koha. أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة Kthehemi sërish në studio pra për të vazhduar shpjegimin e hadithit 33 nga seria e derseve 40 hadithet e nevevijut. Ne përmendëm në pjesën e parë, thonë se çfarë është argumenti, treguam llojet e argumenteve dhe treguam se njerëzit gjatë hasmërive të tyre mund të pretendojnë shumë çka të dikush tjetër, mirë po për pretendimin e tyre gjithsesi duhet të sjellin argument, përndryshe ai pretendim bie në ujë. Hasmërit janë të shumta, hasmërit janë të lloj-llojshme. Pra në atë hasmëri, ku nuk gjendet ndonjë prej argumenteve që aludon të vërtetën, ose argumentet nuk janë të plotësuara, vjen dikush edhe pretendon diçka. Ar nuk ka argument, ose ka argumente mirë po të cilat nuk ndihmojnë për të dhënë gjykimin në favor të tijin, atëherë gjykatësi, ky person që është venduar mes këtyre dy paleve, si pas porosis pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, duhet të kërkoj nga i akuzuari, nga personit të kicili po pretendohet diçka, duhet të kërkoj të betohet se nuk është ashtu si thot ky pretenduesi. Do më thonën, ky që mohon, që e quajti pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, wal yaminu ala men enker, kurse duhet të betohet ai që mohon, pra nëse kë mohon pretendimin e personit të parë, duhet të betohet. Atëherë pra, gjykatësi, kur e shef se i pari, argumentimin e ti, pretendimin e ti nuk e mbështet në argumente, ose argumentet nuk janë të plota, atëherë kthehet tek i akuzuari edhe kërkon prej ti që të betohet se nuk është ashtu. Pra, betohet në emër të Allahut, subhanu wa ta'ala, se është i pastër nga i pretendim, nga jo akuz që po i bëhet, dhe automatikisht atëherë pretendimi i ti, i personit e parë, bie poshtë. Argument praktik, për këtë që po e themi, është hadithi i shënuar në Sahihu Muslim nga Ash'ath ibn Qais, radiallahu anhu, i cili thot mes meje dhe një njeriu, kishim një grindje, kishim një mospajtim rrëth një pusi, rrëth një bunari. Edhe shkuam që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjykoj mes nesh për këtë problem, për këtë grindje, për këtë mospajtim. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Silli dy dëshmitar ose ky let betohet." Nëse i sjell dy dëshmitar se pusi është i joti, atëherë ty të takon pusi. Përndryshe, ky vetëm betohet se pusi nuk është i joti dhe pusi mbetet tek ai në pronësinë e tij. Dikush mund të pyes pse pretenduesi obligohet me sjell argumente, kurse i akuzuari mjaftohet vetëm me betim. Ku është urtësia e këtij dallimi?
Përgjigja është kjo se kur dikush pretendon diçka të dikush, ai në fakt është duke kërkuar diçka që është e fshehtë për neve. Diçka që është e kundërt nga ajo që po e shohim. Ne po e shohim se filani është duke përdor, për shembull filan tokën, është duke përdor filan pusin, e kështu me radhë. Edhe ne e dim në shikim të parë se ai është i ti. Kurse vjen dikush tjetër dhe pretendon se jo nuk është i ti, por është i imi, ose është i dikujt tjetër. Atëherë ne për këtë duhet të kërkojmë argument. Përndryshe nuk guxojmë ta nëpërkëmbim pafajsinë e dikujt i cili është domethënë në situatë të pastër, është në gjendje të pastër. Pa nuk i ka prek askujt pasurin, askujt nuk i ka prek të drejtën e ti. Nëse dikush thjesht me pretendimin e ti vjen edhe kërkon shkeljen e kësaj, atëherë normalisht ne duhet kërkuar prej këti argumentin. Kurse i dyti mjafton vetëm të thotë betimin dhe me atë shpëton. Për ndryshe njerëzit nuk do të ishin dalë me pretendimet e tyre, si që të thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra nëse ai nuk sjell argument dhe i akuzuari betohet, atëherë ne themi se e drejta i takon këtij që u betua. Pra gjykatësi duhet të gjykojë në favor të personit që është i akuzuar, pra në favor të asaj që është e dukshme dhe të cilën nuk guxojmë ta ndryshojmë pa pasur ndonjë argument të qartë dhe të fortë. Kjo bëhet sepse i pari, pra tham është më i pastër dhe është në avantazh nga ai i cili është duke pretendu. Prandaj kë mjafton vetëm betimi se nuk është ashtu si thot pretenduesi. E gjithë kjo kur, atëherë kur pretenduesi nuk ka argument. A nuk kupton kjo se mohuesi duhet të betohet për çfarë do çështje që akuzohet? Për çfarë do çështje që thuhet, ai duhet të betohet? Ne fillimisht duhet ta dim se të drejtat janë dy lloj. Të drejtat e njerëzve, fillimisht, dhe të drejtat e Allahut. Të drejtat e njerëzve, meselja këtu është kështu. Nëse dikush mohon një të drejtë që u pretendua te ky. Dikush pretendon se ky i ka borx filanit. Kjo është e drejta e njerëzve pra. Dhe ky e mohon këtë, thotë nuk i kam borx filanit. Atëherë, nga ky person kërkojmë të betohet. Përndryshe, do ta kishim në përkamp pafajsinë e këtij personi. Edhe në mënyrë që ta mbrojmë pafajsinë e tij, atëherë ne i themi që të betohet dhe e lan vetveten dhe pretendimi i personit të parë bie poshtë, sepse përndryshe njerëzit do të vazhdonin me pretendimet e tyre për të hangër pasurinë e të huajve, për të hangër të drejtat e të huajve, hakun e të tjerëve pa të drejtë. Kurse, të drejtat e Allahut, si që janë gjynohet apo detyrimet ndaj Allahut, nëse dikush e akuzon dikën se nuk fal namaz, e akuzon dikën se pi alkohol, se ka bë kurvëri, apo çfarë do gjynohet tjetër, ne nuk kërkojmë që i akuzuari të betohet, se nuk është ashtu. Pse? Sepse të gjynohet, pëlqehet fshehja dhe mos zbulimi i gjynoheve. Nëse nuk ka dëshmitar, nëse nuk ka argumente për këtë që thuhet, atëherë ne nuk kërkojmë të betohet se a është kështu ose nuk është kështu, sepse ai nëse ka vendosur që gjunahu të mbetet i fshehur, atëherë edhe ne duhet t'i ndihmojmë sepse kjo është e pëlqyer. Gjithashtu nëse një person pretendon se e ka paguar zekatin apo e ka kryer agjërimin dhe ne nuk na lejohet t'i kërkojmë atij betimin, t'i themi betohu se vërtet është ashtu. Mirë, po ka një çështje shumë me rëndësi. Dhe secili duhet të jetë i vëmendshëm për këtë. Gjykimi i gjykatësit. Haramin nuk mund ta bëjë halal, e as nuk mund të ndryshojë realitetin e gjërave. Sepse gjykatësi nuk e di çfarë ndodh në fshehtësi, sepse ai kështu që ai mundet edhe më aqëllu, mundet edhe më gabu. Të mos gëzohet secili sepse gjykatësi ose ai personi që hyri për të na pajtuar mes neve, gjykoj në favorin tim, mos gëzohesh me këtë. Sepse nëse ti ke hangër pasurinë e tjetrit, ke rinë hak të tjetrit, kjo nuk ta bën halal pse gjykuesi ka thonë ashtu. Sepse gjykuesi edhe qëllon edhe ja gabon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë,
idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Kur gjykatësi mundohet të gjejë të vërtetën dhe ia qëllon, i ka dy sevape, i ka dy shpërblime. Kurse nëse mundohet dhe gabon, atëherë ka një shpërblim. Gjykatësi do si do ka fituar shpërblimin e tij. E joti është të dish, a ke hangur hakun e të hujit, apo jo. Gjykatësi mund të gaboj, sepse ndodhë që dikush të sjell argumente të falsifikume, të bjerë dëshmi të rrenjshme, që gjykatësi nuk mund t'i vërej se janë të atila, edhe gjykonë si pas tëre. Mirë po kjo, nuk e shpëton falsifikuesin nga dënimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë që po e themi dëshmi më e mirë, dhe fjalë më interesante është ajo që e përcjell Ummu Selemia radiallahu anha, e cila thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njëherë dëgjoi një zhurmë para derës së tij, edhe doli para njerëzve dhe u tha se e pa punën se tash duhet me hi dhe me gjiku mes këtyre që u grindën para derës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe u tha: unë jam vetëm njeri, ndërsa ata që janë në hasmi prej jush, ndodh vinë të konë, dhe dikush për tyre mund të jetë më orator se tjetri. Dikush mund të ketë avokatin më të fort. Dikush mund të ketë fjalet më të ambla, më të radhitura bukur, edhe më bindse, kurse tjetri mund të jetë më pak i bindshëm në fjalet që i thot dhe në argumentet që i shprej. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe këtë na e bëri me dije. Tha, ndodh që dikush prej jush të jetë më orator se tjetri, e unë të besoj se është i sinqert dhe ta jap gjykimin në favor të ti. Mirë po, thot, ta dini, se kujt i gjykoj në favor të ti, duke i marë një të drejt, një muslimanit, ta di se kjo që i kam gjyku është vetëm një copë zjarri, nëse do le ta marë, nëse do le ta loje. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu bëri një friksim të trishtueshëm për njerëzit që e marrin haramin. Ai tha: men halafa ala yaminin yastahiqu biha malan huwa fiha fajir laki Allah wa huwa alayhi ghadban. Kush bën një betim të rrënjshëm për të marr një pasuri, do ta takojë Allahun të zemëruar ndaj këtij. Këtë Allahu subhanahu wa taala e vërtetoi edhe në Kur'an me fjalët e tij: innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah wa la yanzuru ilayhim yawm al qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Vërtet ata që e shkombejn premtimin edhe betimin e tyre ndaj Allahut me një vlerë të vogël, nuk do të kenë asnjë të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do t'ju flasë atyre, as nuk do t'i shikoj ditën e kiametit, dhe as nuk do t'i pastroj prej gjunoheve, e për ata do të ketë dënim të dhëmsh. Nga këto fjalë, nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne përfundojmë se nëse i marrim mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë temë, do të arrijmë një edukim të gjithanshëm. Do të mësohen muslimanët të jenë besnik në fjalët e tyre, të jenë të drejtë në gjykimet që i japin, pa shikuar ngjyrën, gjininë apo njohjen paraprake të njerëzit. Një shoqëri që i zbaton këto porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemi bindjen se do të jetë një shoqëri me triumf dhe e fortë, e përqendruar në tokë. E lusë Allahun subhanu e tala të nëndihmoj të gjithëve të jemi të drejtë në punët tona, në gjykimet tona, në fjalet tona. E lusë Allahun subhanu e tala të në falet të gjitha gjunahet, ato që shihen dhe ato që nuk shihen, deri në takimin e arshëm. Ju përshëndes, assalamu alaikum wa rahmatullah. Oh,
Allah.